Unë dhe ikë, vlla, ikë. Po ika, po s'kam për të nejtë Shqipëri, në Shqipëri. O gazë, respekt. Olco! Ata vend, veni këspul shu për shamu me këto. Me qa? Me kalu me i kalimshe, letër, i kalimshe. Do me kalu. Po s'besoj. Se di, po... se- A mirë, le të japin i këspucin këtu në Angli, o vlla, se Anglinë se shket më me kom. Se s'do me shku më në Angli? Mo. Lujo ti në priveni, t'ja kam shkërdhy rob të Anglisë e Skocisë, pa dhe shtia. Po qa thu, o vlla, po, po ishin njerëzit, o vlla. Po me hap gojën, par zotin. Po pse, o vlla? Po qa Ca thu, thënë është mirë, ca thënë është E keq, ka s'merr fal vesh. Zoti Europën, o shok. Po qa thu më o qa burr? Po qa thu më shoku im, mor Eh, burr? Respekt. Halli i madh, a? Prit halli, o, prit halli. Po qa thu më vllai im, mor burr? Olco, Po. nuk du me fol shumë vlla jot, a kupto, se preket nga njoni, o shok edhe. Jo se më një kotër, jo, se realitetin, bo. Ma e, po se. Nuk është Anglia, vllai, mos. Te tre menja në një. Jo po kukurini, jo po ky, jo po ai, jo po. Kur je këtu vlla ime, e di ç'a të bëjnë ku je ani? Ka, kam qef me me shku në, kam qef me ardhë në Angli, po s'kam qef me u marrë Tek me familja pislish. po pishmoni më të madh, me tek Po kjo shirën me është shku moni. më tajtë. Kam qef, Vjer, kam vjer. qef me hy, Di ku me i të hy me kështu këta e burr. njerëzit tu, o vlla. E di ku Kam të qef me me punu jetë pastër, jetë qetë, vlla. Jetë pastër, qetë vlla, po. Ti s'ta një për kërkon, a kupto? Po vazhdova hape në i budallik, në i biznes, në i gjo vlla, në zes. E jo, ora, po çfarë të thezë, çe. Kuna e male më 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 me pislish, o, tim. Kena maru Po punë. do do që do merresh tu, o vlla, tu merresh o shok. Po jo, se kena maru punë, s'jena mu ne për atë punë. S'na Po bo tu zemër. të qovin, olto. Ta qovin që ngresh pak, e ke hongër me rëpshti. Vlla jo ta futi. Ka i not. Po ashtu A e di është, qa bon mu, olto, e di qa bon. ashtu është në çdo vend, o, broze. Olto, mrena 6 muajve vlla më kanë marrë, mrena 6 muajve më kanë marrë ja 2 me 13 makina, me rëp shtëpia. Po, Gjë shok. O vlla, ore më kam kap, më kapën me i zonë o vlla ne nga Londra. Tru, ishte ora 1:30 e natës. Ta e kisha fik tekën e barit, ore tru në bar, o vlla. Isha tha, kipja të merja. I kisha cenet me vete, gjonat, Balun, o vlla, tha, ke insurance, më tha mu, se ka një justifikim gjatë, a kupto? Të gjas me i produkt shu, s'ka insurance këto makina, sa me ngjet. po. Pa, mu hajde këtu, pa shkova që e mrapa të makina, civile më dalin, më rëp shtëpi. O vlla, i qa drug ba, më shoqëru në rajon, e ke parasysh? Se normal se të shoqërojnë, më shoh. Më kanë boj kontroll fizik shu let fare, pa të veshje, pa, ë të let fare, o shok. Majtën atë notë, po vlla, në rajon nesër më zorën. Kova punova me i zonë, orso. Sa hyna më zonë, sa hyna, or burr. Me datë 25 kam hy. Me datë 25. Po ikni ju që shani e bu, po ikër mos më prishni gojën me zorë më shok, po ikni e burë e bu, ikni o vlla. Ikër shok anë nga live që vdesin për audiencë, o shok. Që me zorë presi me shet një komentuesi, ikni o vlla ne, o bu. Ikni o vlla në dini hallet e tonë, o shok. S'ku kena ne me këto gjona. Me datë 25 jam fut në komë, me rob shpije. Nuk njifte njeri, o shok, shteti, jo, jo. Ma gjetën në hotelin e kretë, vdek shirop, për 5 ditë o vlla, as sa i kam për dola për punë. Me datë 30 dola për punë, me datë 31 o vlla, ndalun. S'kisha sene, ma niu shpirti ulla sene, ta kupto? Po. Ta i kam lënë emër mbi emër, o vlla, po unë qa s'kam kalu në këtë jetë, o vlla, unë unë qa unë kap në arë, o vlla, unë s'du, po unë kap në arë se ku qa do me bo, a kupto? Ku do me dalë? Bravo. Ta i dhash emër mbi emër Shpëtim Aliliu, arrest më thamë. Që se ka për drejt, o vlla. O makina po i shëran, merr makinën. Po s'ke pse të mvesh pranga ti mua, a kupto? Durat mrapa, o, të majtë një orë, e gjona dhe. E dishin ato kur isha unë, unë i thosha kam ardhë sot. Okej, tha, ke ardhë sot, okej. Isha pranga, tha, majtë një orë gjithë. Makinë. Si di qita, s'është të bëjë. Ishte kon salafici. A gjon? Ha. Makinë, tha mu, pranga. Hiqa, tha, pranga shlohe. Be shlojnë, mi japin telefona, s'kisha lek në vete, dhe pande, nuk ishin arsye, a kupto, do më qoshin rajon, më po sollën qenin, o vlla, me qen, o vlla, kontrollu makinë me qen, nuk gjetën gjë, se s'kisha gjë. Me 31 natën e vitit ri. Për zotin nuk trejoj, për zotin e madh. Me datë një o vlla, me datë një janar mor for, mori makinë tjetër i fort. Dal me datë, po, po në 6 mjesit, ka ora 9 e gjysë o vlla, ku janë mbledhja 7, po që thotë. Serioz, isha, vlla, vlla, vetë erdhën bom bllok, o vlla, s'kisha nga me ikë në botë, o vlla, dhe me i përplas do ngecësha prap. S'kisha nga me ikë. Një qetë pare mu, hapin derën po të njëjtit polic, o vlla. Pranga direkt mu, tha, arrest tha në policaj. Nxjerrin nga një herë, dhomë pa kamera, o vlla, se s'ishin sigurt mirë, a kupto, dhomën pa kamera, o, sa kupto. E nesër kamera tha do të bëjmë kontroll fizik, më tha mu. U, a ke gjë të paligjshme? Jo, i thash. Mm. Ti kanë kap mu, o vlla im, kanë shkuja 100 policë të hoteli, o vlla, se tha më bom bingo, a kupto? Unë s'kisha gjë në hotel. Ore, ma niu shpirti, i nxorra gjithë, më vdek nona. Gjetën një në me të pika, o, ja 45 tank. Më thanë mu, tha, je pikshit, qa pikshit me thash, se ka marrë për vete, natën e vitit ri. Tha, ti si di emrin kësaj, tha, qa pikim, tha, mu, me rëp shpije. Thash, po më jenë të reziti, tha, valla. Thash, asaj për këtysës. Thash, më jenë, ore, tha, po thot ky, tha, s'po them gjonë. A, thash, se them ti, thash, jo, qa thot ky. Tha, polici. Zhveshën e olësë, ranë pikat aty o vllaj, me rëp shpije, ato me veten o vlla, u gzune, u lumturun atje, kova po atje, se nga i rajon, çun në i rajon tjetër. Po më kapën tre herë, të që të bëja mu. Më tha e ke emrin, tha për pikshit, më tha mu. Pa i ka motra, tha, unë kam frikë nga e ime, jo, jo dha shes drogun, a ke, A e ke seriozisht, tha, thash me shit drogë, thash unë bim si direkt e policë, thash me. Ti po më tha mu. Me rëp shpije. Filloj aty qeshme. Thash leni me kënaj ka thash se gjasme me marrë me të mira, se nuk jam nga këto qumshat e riu me veten time, me vete i menosha më tru, olca. Për zotë, na. Ka thuar, bu. E disa spiuna kanë këtu, o vlla. Do me ta një i qipë, ol. Valla. Tu spiunojnë direkt, o vllaj. Direkt, o. E disa çuna të mirë janë kështu. Për kafe, për gjona, Janë tu të shpioco. Për këtë tip pune. Për këtë tip i luj zoti, më unë i bi kujt dush, çun si ky s'bo më nona, o shok. O, si ta qe momentin, e vdekme. Qa moment, jo vlla. Me informacion direkt e policia shko atje, o vlla. Vrav zoti. Qa thuaj? Tu janë, kisha pa o vlla gjitha ne Shqipe, me rëp shpije. Kam ne në Gjermani e çdo gjë, po si shqiptar të Anglise, Ola, po papa. ku i ngjoj, po, po ku i ngjoj sot që thot greku ta merr shpirtin. Si ta pi gjaku shqiptari o tu në Anglia? Po ta pi gjaku serb, jo shok. Me rëp shpije shfrytëzojnë maksimum, holc. Po. Me pa i qiku qua? Maksimum, o vlla të shfrytëzoj, maksimum. Pik mëshire s'ka në so, pik mëshire rëp. Më vdek nona. Kjo realiteti, nesër. Hajde, hajde, o vlla. Provoj herë, të vje këni, Olco. Po do vje, do Provoj, vje. vlla. Do ta provoj. Jo. Pas Do- si Ajo. ja po, o vlla, po ta po. Ajo. Tu ishin të rrezikshëm, më shok. Jo. Po ku E ka, thy më edhe vlla. E thy, no, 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 po. E, Po ka punë, shok. Ola. E, e di ku donte shqiptari fort u vlla, u knoshte o coj, u bonte zemra mal, po ku? Alo. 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 Shifte në rrugë shqiptari, rëp, që qove kështu barkas më vdek familja aty e të noqe. Da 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 da. Mirë për Do me thonë, shfrytëzim maksimum aty, ha? Tua? Po qa Halli, thu, mo. o? Kjo unë, alo, alo, thot. Jo, e kam i shok, se kam i shok ka kamiona, më sjell ai pa lek. Po inshallah më arsh ne orë, se që unë un për veten tim unë kthehem vdek familja që ja shoh venin. I luj Zotin, vraftë Allahu mot. Shkoj punoj tuni tretë Shqipëri atje te plen, ato vlla, pastrim gjelbrim, që janë këto të bashkisë, o vlla. E vdek familja në Angli mo jo, sa të kemi jetën time. Po qa Po, thua? atë se kështu u bo ti, po si sa të ikësh nga Anglia për për 6 muaj do i kthe, do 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 ikësh Po prapë aty. qa thua? Olco, më va mbyllësh o vlla. Me rrejt dynjoja në gjove. Rrejm sa dush o vlla im, a do me tretën me mashtru trejt. Vdek Qa pa... po? A e të gjua jo, shok? Po, po të gjoj. Mami. Me ma vun plumin këtu, o vlla, angjo. Dentro. Me ma vun plumin këtu. E me m'dal plumin pra tjetër, o, që gjove. Me vdek Shko. familja, jam 37 vjeç. Kur nuk kam punu një jetën time, o vlla, me gjonë në aram, angjo, e kam pas çdo gjë me djersë, o. Po tani që e di si funksionon, o. Po jo, më rëllë se o të bo lloj lloj tipi, po s'kom besim tu, në vlla. Po në Gjermani me shku unë i shes 5 pika, o. Ka 40.000, 200.000 të cica, që du më unë? Janë 3 muj i Shqipëri. Po e të mjeti, po zi minimale në vlla, maksim, më e vogla fare, 5 pika mbi vjeç. Ka 40.000, 200 euro. Që du më unë? Më thuj mu, që du më? Po e zej unë, minimale. Ha? Po ato hash, ato pish. Ore, po ta gjej minimale në vlla. Po i 100 euro, a do dalin në vlla. I 100 dhe i prishësh, i 100 dhe i rush. Ha? Po si jeti, si jeti që ru leku. Une. Pa, hajde, o Dukesh- tjerë jeto me mua, vlla, e tregoj unë. Duke qenë fytyrë ti që je kriminal i lekut. Olco. E kam bo te shtëpia vlla jo dje, mbrëm darkë, hongra mbrëm darkë, gjellë e patate, a gjo? Vdek familja është ora 4.20 tu, ka ora 6 e mjeci që kam pi kafe, i thënë me grekë, së ku, a gjo? I kafe, o vlla dhe një, janë kështu si byrek ato, me i salçiqe mrena, bëjnë një pikë 7 cent. Edhe Kam prish mo pres kur t'ikim darkë e shpit gatujo. Ajo vlla. Po qa thu, o, po. O e ruj lekun unë, po s'ka mo budalle rrugës, o shok. Si menoni ju çuna e ru lekun këtë tipi? Po, Kam pas prish unë, o, se unë prisha shumë, o vlla, kam qenë kriminal, po tani vlla nuk kam, o. Mos ma mush menin që ti e ru lekun. E pash kush ishte shoqëria, i kam pas gjithë, o, se. Këto thënë e ru, e ru. E ru, ku, kush më njeh? Oco. Angjo. Bravo, Gana, ha. Po këto të lloj menime shkam për mu, unë di të them vetëm kaq. Ma gje punëtori më të mirë rëp të shtëpisë në gjova. A do e bëjmë shtëpi bashkë aty gjysë për gjysë? Ku? Aty. Gjeje shtëpi ti, Po e gjej Gje- shtëpinë, po s'di me lidh korentin, unë shoh. gjeje shtëpinë ti, ti sjell ta e lidh unë korentin, i sjell unë gjitha, edhe rriti më, ne kena gjysë për gjysë. Po gjeti shpinë o vlla se ti sjellun gjonat, krejt. Tjerë gjithë. Po ti je atje shok, si ta Po gjej unë shka shpinë? thot ky, gje shpi thot ky. Ti sjell. Po e pa ku unë shpinë o vlla. Vetëm Jo, gjeje. jo. Bëjmë një gjë tjetër ne. Ha, Bëjmë një gjë tjetër. ha. Po jo me mrejt, oc. Stre. Okej. Të dapim shtëpi apo në një market shumë të vogël? Në i shtëpi po ça marketi. Okej, i shtëpi vlla, tre dhoma që aty, minimalja oco, me qerate, me krete, me çdo gjë, duhet i 40 o vlla. Dim fund. Po. I 40. Tani, unë s'rri mrena o vlla, me thonë drejt oco, me gjeti punëtor. Jo, jo, mrena Ose me, i bëj smet nga jashtë. Nga jashtë, o vlla. Me ne ti mrena, po po ne dhe Po jashtë ti ja, do ma vlla im, ja, po ja, më shoku im. Po ne dhe ti jashtë të shoku do të ndjekin ty do na thyjnë shtëpinë. Po jo, vlla, se nuk jam pse, më di aq budallati mua. Angjo. Hy unë, o vlla, hy i herë në darkë, i herë në mjes. Jo, i herë në mjes, o vlla, i bëj me me orar. Po të ndjekin ty e shok. Tani dhe leku im do bim tokë, oco. Pina bëj me kamera, i ke kamerat edhe ti, ruj kamerat edhe ti. Si thonë që në? Ta bëjmë? Po i zeqen gati, o, oco në gjo. Boj 20 mi pan gati, oc. Mos ma grabisësh në funë, se të ka hynë gjak si ata aty. Oco. Po them edhe herë, boj zeqen gati, vlla, i Jo, unë e stela kom më pa thë, Oco. I ke, i, e ke të sigurt golin, thë këtu. Ku? Sa të shkoj në fund do thot do, do shkoj ta thy vete dhe do thot që shive na e thy. Thëjnë timi, thëjnë nuk bo gol me kom, bo gol me rafisha. E, le më vlla qa thëjnë ato, o shok. Po le o vlla qa thëjnë ato, o shok. Ti ka dush në fund dorës, o vlla, o leku im, o leku jo, do të? Fund dorës, tre javë të punit, o vlla, në Po, I dhirohet besim të aty, o vlla, tri mrena. Ure, që, i king. Po mirë më onë co, shi shteti, më rëp shpi, o, pa majti frena. Këtu thojnë me 23.000, me 20 e hapë, thënë, vlla, ky do me hap me lekët e tua. Pa qa 10.000? A me hap, me, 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 me dal shpia me dy buka. I gërët shif. Pse se bo Spanjë, nuk, nuk, nuk merrem Spanjë, vlla, se Spanjë bëj jetë familjare, vlla. Po jo, më vlla, e qe i shpi, oco. Qa shpi e ke, a shpi private a pallat? Unë, unë e kam pallat, po s'bëj gjë unë këtu se unë jam këtu bëj jetë familjare, vlla. A, bjerë nona, bjerë, o shoku im, o burë. Ku ma mamu me bo këtu? Po mirë më vlla, se nuk e kuptoj unë mua vlla. E futa këne onë si është. Ka shtëpia Po sa si është dush. ama, vlla. o shok, a je mirë nga trup. Ha? Po i ka direkt o vlla, se majti frena drop. Ko e kthejt e rrethi shteti. Më pa Ike lyt, lyt e venin. Ike lyt e ven. Po. Po, co, po si thu s'ma man, o vlla. S'ma man për zot. Për zotin, a ke frikë me rrezikua. Po, Allah, qa thu, kam bo 7 O vjet vlla, e di burg. si jo mu. me. Po ti e, ku kam bo Po jam 7 bo vjet Allah, burg Allah, ti mos është. ma mamo. Kur të morësh vesh në herë të lajme, timi diti ka bo vrasje me pagesë, shok, a je mirë nga trupi. Po jo, vllai, unë kam heq dorë nga këto gjona. Jo pra asnjë me pagesë, i dujta zotin. Alo. Kam heq dorë, vllai. Po era. Ai ditë fort të kam patën bolco. I, i. I, i. I, i. Po ti mo, ç'ne vllai jot me bo kështu gjona. Po rrezikohen mu shtëpia parë jani, Spanjë. Jo, vllai, se unë jam Ti familjar. valla, e di qa bo Olco. E di qa bo vllai. Ha. I ke gjenë i tokë në i tokë. Unë jam familjar, o, ti mo, kam, kam marru punën për, për, për këto gjona. Po pse ne tjerë, si jena familjar? I, i. Po unë s'jam vetëm këtu, po Me jam me të një, si shtëpisë. qa bo? Me një. Po jam me të shtëpisë unë këtu, po ç'a të bëj? Po mos e bon shtëpi më vlla. Po po, po s'ma marr vlla. Ka zonë frika më. Ma ma thuj. Ka zonë frika vlla. Po bravo, mos nxjerr informacionet. Olco, Ah. unë kur i shoh sa më vdek nona, ti nxjerr letra, do vlla, ti nxjerr letra. Kur i shoh sa që janë arrest shtëpie, kam frikë me dal nga shtëpia, o shok. Vdek familja më unë arrest shtëpie, më shok. Diri me kusht. Po po, po. Ke gjithë ditën në rrugë, më rrezik. Po ja. 24, 24, 7. Kam frikë vllai tani se është keq vllai se të fusin mend kur dalun. Ta gjej çunin që 7 vjeç. Çfarë thua? Po s'ke për të bësh burger burr, se s'ke për të deklaruar atje jam pronari unë, o shok. Çfarë Jam do tani? Burger burr. 13 robi për i vit burg i bo pushime. Fa do bon unë. Shnosh si mo. 2026 amortim si me bë burg. Ha? Si me bë burg 2026. Tani s'do e bësh për këtë me qenë shkujt, do bësh burg olc. Po pra, po, po tani po u morë me këto punë, burgu është i sigurt. Po boll rrete, më, se e çlirova Anglinë. Po, po. Vdek familja jam të ndjek gjyqin nga jashtë, o vlla. Me vdek shirot Po, tregoj. fol drejt. Kom gjyqin tani prapë, o shok. Kom gjyqe të ndjek nga jashtë, më rrep shtëpia. E më rrezik, jam 24-7. Po qa thua bu? Po qa thua shok? Ke on, hajde ke baba, jo, se iku. Po qa thua më vlla ime mu? O, o ti më loja funit, po ashtu po që nga dalë, a futën asë dhe i dalin. Po dhe unë më i na kot më më rash. Kodri më dhe unë si shasha të po Se i në darkë, do, do të ta shmeni ja ka TikTokun, ta shkuni herët.